Ne i kemi provuar gjitha llojet, por është e pamundur, vetëm te Duani që është që kemi fitim. Të tjerat nuk ka. Kemi një grurë, rigon, por nuk ose ka ndonjë fitim. Kurse te duhani kemi pas më shumë fitim dhe ka pasur dhe vite të përparme që u shkëputës së firma e parë, nuk i paguaj fermerët me lekë që kishin dhe u shkëputën. Tani janë rikthyer përsëri. Por janë banorë të paktë që ka zona këtu. Nuk ka. Janë largur, ka ngel vetëm pleq. Nuk ose ka banorë shumë. Sakrificë kërkon se do ujë, kurse mundimi është në ne vjelim para dite, edhe mas drekët bëjmë pushim, pastaj në ora 4 fillojmë qepjen në shtëpi. Nuk rrim që të vim këtu në diell, po vazhdojmë qepjen të shtëpia në ije. Po, çmimi shkon varion deri në 5700 deri në 6000 lekë. Mas si duhanit, që i bëjnë dhe këtë pjesën e nikotinës ata, vetë deri 6000 lekë kilja, ja vlen. Pavarësisht se nuk kemi ujë, por ja vlen. Se këtë lej diçka në fund vitit, kemi provuar dhe punë të tjera, po nuk me gjë. Deri në fund vitit barazim. Pra, problemi më i madh i ju fermerëve sot është mungesa e ujit për vaditje, apo jo? Po. Ajo mungesa. Nuk ka kanalizime, s'ka, s'ka si gjë. Ajo mungesa. Se po të kishte ujti, do kishte prodhim më tepër. Nuk do mungonte ujti se do e vadisje. Kurse kur s'ka ujë, ka, s'ke ku vete. To kemi kusht. Me 6.000 lekë kilja. Kemi... Vitet varet se me fjalë kush ka qenë i lirë, ka pas punuar në duhan. Punën e do në mjes t'herit, do terezin e vet, po s'pat vaditje nuk ecën. Kështu që do kushte. Verat vitet e fundit janë bërë shumë të nxehta. Sa e pengon kjo zhvillimin apo rritjen e duhanit? Po s'pati ujë e pengon shumë. Do vaditje. Tokat janë këtu, s'kemi as ujë, as i gjë. Me mund të madh. As i gjë, nuk e njofim shtetin. As për gjë. Vaditja, plerat janë të shtrenjta. Nuk ka fare, vetëm mosha tretë dhe në e dyta. Rinia mund të njeshje dy çuna. Dhe ju që keni mbetur merreni me kulturën? Me kulturën duhan. Ja, 5-6 familje. 364. Hiqja 4 ditë dhe 360. Festat. E ke parasysh të kesh të vaditje, si të neli lek, si të vish, si e llogorisi. Po me dhaja shtetit nuk barazohet. Pa i s'bën do të shpi me këtë çmim si janë. Sa shitet kilogram? 6.000 lekë. Do bëjmë më shumë si 10 kuntalo? Ja 15. 8-9 milion. Në fut muj me dhima do përditshmën, një makinë si kam u shpi. Do nafta.